horoskopi ditor e shtun 22 prill 2023. Dashi, sot do jeni shumë të logjikshëm dhe do dini si të veproni në çdo lloj situate. Nëse keni një lidhje do ju duhet thjesht të kaloni pak më tepër kohë me partnerin, sepse kur të jeni të dy pranë pranë do jetë zemër ajo që do ju drejtoj. Ju beqarët do dini si të flirtoni dhe kur t'i thoni diçka një personi. Ka mundësi që pas ditë të ndodh edhe diçka e bukur. Në punë planetët do ju sjellin fat dhe qartësi në mendime. Jo vetëm që nuk do gaboni, por do eni arritje edhe më të mëdha nga sa e kishit parashikuar. Paratë do jenë më të kënaqshme. Demi, Merkuri do ju jap ide fantastike sot si ta bëni ditën më të bukur dhe si të arrini akoma më lart. Do jeni më inteligjent dhe të pandalshëm. Nëse keni një lidhje do mundoheni pafund për ta bërë partnerin të ndihet i bekuar që ju ka. Do përdorni fjalët dhe gjestet që atmosfera të jetë shpërthyese. Ju beqarët do shkon në vende të veçanta sot dhe atje do njiheni me personat që keni ndërruar për herë. Si, pas horoskopit në punë duhet i pranoni propozimet që do ju bëhen edhe sikur të mos ndiheni plotësisht të sigurt. Ju keni aftësi që as vetë nuk i dalloni dot. Me shpenzimet tregohuni realist dhe keni për ta parë që gjendja do mbetet e mirë. Binjakët, sot do keni shumë shpresa për të ardhmen dhe do e shihni gjithçka me optimizëm. Nga ana tjetër do jeni mjaft të ndjeshëm dhe të dashur. Nëse keni një lidhje mundohuni të ruani një farë pavarësie sepse do ndiheni edhe më mirë. Debatet shmangini sa më shumë që të mundeni, por nga ana tjetër nëse fillojnë mundohuni të zgjidhni me qetësi e jo me nxitim. Nëse jeni beqar ka mundësi që të vendosni të qëndroni të tillë edhe sot. Në punë vetëm duke ndjekur strategji strikte dhe duke bërë kujdes mund të arrini të mbani situatën nën kontroll. Edhe financat do kërkojnë maturi, pavarësisht se situata do jetë më e konsoliduar. Gaforia, merrini gjërat me optimizëm gjatë kësaj dite dhe keni për ta parë që gjithçka do ju ecë mirë. Po menduat keq siguri që asgjë të mirë nuk do keni. Nëse jeni në një lidhje bëni diçka të veçantë dhe luftoheni sa të mundeni monotoninë. Sido që të jetë marrëdhënia juaj me partnerin, diçka ndryshe nga e zakonshme do ju shtoj entuziazmin. Ju beqarët do jeni më të paguximshëm dhe nuk do arrini dot t'ia shprehni ndjenjat dikujt. Në punë do lodheni goxha, por duhet gjithmonë të mendoni se kjo lodhje do sjell përfitimet më të mëdha nesër. Vetëm kështu gjërat do ecin me lehtësisht. Për financat nuk do ketë asnjë ryshim. Luani, ditë e paqëndrueshme ka për të qenë kjo dhe sotmja. Në disa momente do jeni me humor dhe gati për të bërë çdo gjë që u kënaq e herë do mbylleni me vetvete dhe nuk do hapeni me të tjerët. Nëse keni një lidhje kjo mënyrë të sjelli mund të sjell konflikte të herë pashershme. Bëni kujdes sepse edhe durimi i partnerit e ka një kufi. Ju beqarët nuk do jeni ende plotësisht të bindur për të kërkuar dashurinë e madhe dhe nuk do lëvizni nga vendi. Në punë do jeni gjithkohës në ankth sepse nuk do arrini dot t'i menaxhoni si duhet detyrat që ju janë dhënë. Financat do mbeten ende delikate. Virgjëresha, do i keni mendimet shumë të turbullta gjatë kësaj dite dhe do keni frikë të guxoni të hidhni hapa. Nëse keni një lidhje vërtet do ju mungoj pasioni dhe emocionet e forta, por kjo nuk do të thotë se marrëdhënia me partnerin do jetë problematike. Kujdes vetëm mos bëni kritika që mund ta lëndojnë thellë atë që keni në krah. Ju beqarët do ndiheni akoma më mirë pranë dikujt që keni pak kohë që e keni njohur dhe do filloni të mendoni për t'i çuar gjërat më tej. Në punë do dini ta menaxhoni situatën. Favorin tuaj dhe kjo gjë do ju kënaqë akoma më shumë. Edhe financat do jetë të mira. Peshorja, sot do ju gjeni përgjigje të gjitha pyetjeve që keni në mendje dhe do ndiheni më të qetë pas mesdite. Ju të dashuruarit nuk duhet të shihni më lidhjen tuaj si burg, por duhet të shihni anët pozitive. Duke u treguar mosbesues dhe të largët vetëm sa do e përkeqësoni marrëdhënien tuaj. Ju beqarët do keni një ditë shumë monotone dhe pa asgjë të veçantë. Në punë do bëni edhe më shumë përpjekje gjatë kësaj ditët dhe më në fund do arrini t'i vini gjërat në vijë. Edhe marrëdhënia me kolegët do përmirësohet. Sipas horoskopit, në planin financiar, mos bëni asnjë hap pa u këshilluar me të afërmit. Akrepi, dita e sotme ka për të qenë më e bukur dhe do krijoni marrëdhënie harmonike me të gjithë.
Nëse keni një lidhje do jeni ju që do e drejtoni partnerin gjatë kësaj dite dhe do krijoni një klim për herë të ngrohtë. Mbrëmja do jetë akoma më e bukur dhe më romantike. Ju beqarët do merrni ftesa, por duke. En se nuk do ju pëlqejnë disa gjeste të atyre personave do stepeni të hidhni hapa. Si pas horoskopit, VIP, në pun do keni më shumë vullnet për të ecur përpara dhe mund të rini edhe jashtë orarit vetëm për t'ja dalë. Financat duhet t'i mbani sa më të kufizuara sepse përndryshe do vuani gjatë. Shigjetari. Humori juaj do jetë ndryshueshëm nga minuta në minutë sot. Edhe pse do mundoheni nuk do arrini dot të ndiqni një linjë. Nëse keni një lidhje mos u mundoni të tërhiqni pas hunde partnerin sepse gjërat mes jush do acarohen edhe më shumë. Mundohuni të flisni qetësisht me të dhe të gjeni gjuhën e përbashkët për gjithçka. Ju beqarët do jeni më të motivuar dhe do flirtoni me disa persona. Në punë do e keni të vështirë ta lëshoni veten plotësisht dhe të bëni çdo përpjekje për t'ia dalë. Duke u stepur ju disa kolegë do përfitojnë dhe mund t'ju zënë edhe vendin. Financat nuk do jenë as të këqija, por as të jashtëzakonshme. Brit qapi. Sot askush nuk do ju marrë seriozisht kështu që duhet më pak. Jetër të ndryshoni sjelljet sa më parë. Nëse jeni të dashuruar, filloni të tregojeni pak më autoritar me atë që keni në krah dhe keni për ta parë që edhe atij do i pëlqeni më tepër. Pasdite programoni edhe ndonjë shëtitje diku për të qëndruar vetëm për vetëm me atë që doni. Ju beqarët duhet të dini si ta joshni personin që pëlqeni sepse po gabuat do e largoni edhe më shumë nga vetja. Në punë do ju duhet të merrni disa masa strikte. Këshillave të kolegëve mos ua vini shumë veshin, por eprorëve pa. Tjetër. Buxheti do përmirësohet për surprizën tuaj më të madhe. Ujori. Kjo ditë do jetë pozitive për ju dhe do ndiheni të përmbushur. Nëse keni një lidhje do bashkëpunoni në çdo moment, do shkëmbeni çdo ide me partnerin dhe do realizoni disa nga qëllimet tuaja. Do ndiheni mirë si fizikisht ashtu edhe mendërisht. Nëse jeni ende beqar, nuk duhet t'i lini asgjë rastësisë, por duhet të mendoheni dhe të veproni me plan. Mundësit nuk do mungojnë gjatë kësaj dite. Në punë do bëni mirë të ndryshoni. Atë gjithë e të vepruarit që të arrini sa më parë në objektivat finale. Shpenzimet do i kryeni me shumë për kujdes, kështu që gjendja e financave do mbetet e kënaqshme. Peshqit. Sot do jeni më bindës dhe më të vëmendshëm. Rrezet e diellit do fillojnë të futen paska në jetën tuaj. Nëse jeni në një lidhje do adhuroni të rrëzoni disa kode dhe zakone të partnerit, por do gjeni mënyrën e duhur për ta bërë këtë. Për fat ai do jetë me humor të mirë dhe nuk do u aprish për asgjë. Ju beqarët do takoni natyrisht të ndryshëm nga vetja, por me ta mund të fillojnë së shpejti lidhje vërtet të bukura. Në punë nuk do ju mungojnë as pak idet, por thjesht do ju duhet pak më shumë guxim. Pranojeni mbështetjen e kolegëve ose familjarëve. Financat do jenë mjaft interesante.